Doku Fest ka shpallur sot programin e plotë të filmave që do të shfaqen në festivalin e vitit 2015, i cili do të organizohet nga data 8 deri me 16 gusht në Prizren. Të zgjedhur nga një numër rekord mbi 3000 aplikime, festivali do të prezantoj 228 filma nga 43 vende në 6 programe garuese dhe një numër të programeve speciale, tregon drejtori artistik i këtij festivali Veton Nurkollari. Tema e festivalit këtë vit është migrimi, kontesti shoqëror i tij global dhe lokal, si dhe pasojat të cilat do të theksohen dhe u lumtohen në një numër të aktiviteteve, përfshirë panele dhe debate për filmbërës dhe ekspert të ftuar ndërkombëtare vendor. Në program të filmave do të fokusohen edhe çështet e migrimit, që është krijuar si çështje veçantë, ka theksuar për televizionin Besa. Sot e shpallëm programin, një program i tashmë i madh me një numër gati rekord filmave, për rreth 228 filma që do të marrin pjesë në 6 programe garuese dhe në mbi 12 programe jashtë konkurrencës e në kastë kurume. Ajo që unë mendoj që do të karakterizoj programin e këti vitit të Dokufestit është tema, është një teme e rëndësishme, tema e migrimit, do të ketë mjaftë filma, po ashtu edhe panele, diskutime, mbi çështjen e migrimit, mbi çështjen e izolimit, mbi çështjen e liberalizimit të vizave dhe një ardhmërie se çfarë po na pret. Do ta shtjellojmë, sikur thash, jo vetëm me një program të filmave, po do të ftojmë edhe njerëz me renome që të flasin për lidhjen e çështjes e migrimit. Sikur që thash, është tema kryesore e festivalit, ashtu që një pjesë e mirë e programit është koncentruar më në këtë temë. Filmet nga programi Garus janë në thelb të festivalit dhe përzgjedhja e këtij viti do të sjellë nga titujt më të mirë të filmave dokumentar, si dhe atyre të shkurtër e eksperimental në qytetin e Prizrenit dhe në kinemat e tij të hapura, tani më të njohura. Po ne kemi mbi 40 shtete me filmat e tyre në program. Kemi marrë aplikime prej mund të që gadi se cilët shtetë, mbi 3000 filma. Nuk jam i sigur nëse kemi shtete që nuk kanë marrë pjesë, po me sa e dinë e dëdu të ishte që s'paku një ose dy shtete treja janë. Po për neve nuk është do shtas gjëja më e rëndësishme të kemi... Shtetet Dokanike, ajo në më të përfashësura në këte edicion? Po, natyrisht në gara kryesore në Dokufest është për filmat nga rajoni, është që kemi përfaqësim mjaft mirë. Ajo që unë mendoj që do të karakterizoj përveç temës migrimit, është edhe një numër i konsiderushëm edhe në rritje i filmave që janë Shqip, që janë të filmat Kosovës, filmat Shqipëris, po kemi edhe një program të veçantë për herë të partë kurume prej filmave të regjisorve shqiptarë që jetojnë jashtë Kosovës ose jashtë Shqipëris. Ajo që na bën të krenohemi është vetë fakti se filmi shqiptar si në Kosovë dhe Shqipëri ka ecur shumë drejt profilizimit dhe cilësisë më të mirë, ka potencuar Veton Nurkollari.